Vendimi i Greqis për të zgjeruar në detin jon me 12 milje nuk do të prek ujrat teritorial shqiptar. Ky është qëndrimi që Krye Ministri Rama ka shprehur pas akuzave ndajti për marveshjit të fshet me shtetin grek për hapsira detare shqiptare në detin jon. Lumi Nacional Folklorik i politikës shqiptare pa kufi, pa dine imam, është derdhur sërish në oceanin digital për mes shpifjes së madhe të shqitjes së detit Greqis. Këto marëzi ekstreme për përfitime politike mund të abesojnë vetëm ata që s'duan të dëgjojnë e as të kuptojnë pas rëzimit të marveshjes famkeqe të 2009-ës dhe mos marveshjes që pasoi, ne kemi arritur më në fund të akorcin me palën greke, që delitimimin e kufirit ton detar tarë të atsojmë në gjukatën dërkomtare. Shtrirja 12 milje greqis në jonë, s'ka lidhje me zonën një njane me snesh. Krehu i qeverisë shqiptare ka publikuar edhe dokumentat ku sjaron se drejta ndërkomtare i e për drejt greqis të zgjerohet në zona ku është e mundur, të njëjtë në gjë që edhe Shqipëria ka bërë në vitin 1990. E drejta 12 mileve ushtrojët aty ku është e mundur dhe jo aty ku s'ka mundësi, si që është rasti në zonën mesnesh, ku vijan tarse, do të vendoset me gjyq. Greqia ka ushtruar këtë të drejtë së fundmi, fiks, si që ka ushtruar Shqipëria, që është në vitin 1990, të tjerat janë dokra, jetojmë në shekullin e 21 dhe në mes të Europës, ku nuk mund të shiten, e të blihen do të dete e teritore, as fsheu as haptazi, nga as një autoriteti veçan. Këto mund të ndodhin vetëm në batakun e ligësis e të ignorancës, ku lumi i shqiptaris gjenë shesh për përsheshin e ti. Zgjerimi i Greqis me 12 milje në ujrat teritoriale në detin jon, hapë rrug për hartimin e marveshjes Greqis-Shqipëri në gjukatën në ndërkomtare të drejtsist në hagë.